Detuesit po kërkojnë të mësojnë arsyen e një incidenti me armë zjarri, ku vranë 3 persona dhe u plagosën 16 të tjerë në bazën Fort Hood të Texasit, para se ushtari dyshuar të vriste veten. Shtëpia e Bardhë thotë se jashtë u quajturi Twitter Kuban, rjeti komunikimit i krijuar nga qeveria amerikane, ishte një program zhvillimi dhe jo një operacion i fshehtë, siç u njoftua sot nga agjencia Associated Press. Zëdhënësi Carney tha se programi ka përfunduar në vitin 2012. Lady Gaga biti admiruesit e saj gjatë një interpretimi në shfaqjen me David Letterman. Gaga është në mesin e një turneo të shitur shtatëditor me rastin e mbylljes së një teatri historik në New York, cili u hap në vitin 1919.